ujë me bollëk për perimet e tyre, po kanë vetëm gjysma e bëqve të krushës së Rahovecit. Në fakt, janë 620 hektar që përbëjnë gjitha llojet e perimeve falë sistemi të ujitjes që u instaluan në vitet e 80-ta. Por ara prej 1 hektari e Selemihotit nuk përshion ujë në Raduniqit. Edhe qepët që mbolli u thanë e nuk fitoj as 1 euro me gjithë shpenzimet e mundin që e bëri. Për shkak të thatësis gjithësisht e mos pasis ujë për ujitje, është një rezultat jashtëzakonisht i dobët dhe për atë arsye këto qep nuk janë nxjerrë. Kësisoj, janë edhe 520 hektar tokë bujësore në këtë fshat që nuk po mund të punohet shkaku i mungesës e ujit. Për këtë pun, krushianët po kërkojnë zgjerimin e sistemit të ujitjes që vjen nga Raduniqi apo krijimin e një sistemi të ri. Trim 520 hektar, po flasë veç për krushën, se sa ka tjerët, është domi madhë për nime. Edhe këta një kemi munges bukën e munges tjetër në krushi. Vetë bëjqet morën iniciativë para disa vjetëve që të shikojnë mundësit e instalimit të sistemi të ujitjes në pjesën e munguar të fshatit, por mungesa e parave i la vetëm në letër projektet që sjellin.